Më mirë në Ora News. Albina. Klodi. Kushta Albina. Albina, kjo skaletë e madhe këtu? Klodi, sigurisht që Klodi. Patjetër që Klodi. Kemi Klodin. Dua të shoh një kuriozitet për shikuesit. Çdo mëngjes Klodi na këndon. Opa, Klodi, doli një sekret. Çdo mëngjes Klodi të kërkojmë që të na këndosh, na vësh muzikë, edhe ti e bën këtë gjë. Apo pas emisionit. Pas emisionit po flasim. Tani a bën ti gjithmonë këtë gjën? Apo zoja që ta dinin njerëzit? Po se gjithë, jo, e vërteta është gjithë këndojnë atë tonë. Edhe një herë, thjesht nuk e pash veten time në asnjë vend tani, përveç se dy planeve dhe thash. Edhe e ndjeu të nevojshme ta integroj pak veten e vetë, të tregonte që ai këndon, por për të kënduar këndon me vërtet shumë bukur, nuk ta mohojmë. Ja, se thua gjithmonë që jo të qenë. E shikon kur flet mirë që s'të them gjë? Po, po, Lili, je në shpitar. Po përpiqem të rregulloj mua veten. Jam sikur se ta di, o Klodi,